Sot në hapësirën e intervistës do të flasim për politikë. Me mua në studio është bashkuar deputetja e Partisë Demokratike, zonja Mimoza Hajdar Mataj. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Zonja Hajdar Mataj, protesta e opozitës nesër bën një muaj. Një muaj rezistencë, një muaj me kërkesën për qeveri teknike, për mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Si ka esur protesta dhe sa do të vazhdojë kjo rezistencë e Partisë Demokratike pasi duket se nga majoranca nuk ka ndryshim të qëndrimit? Ashtu është që nga data 18 shkur dhe ju e keni përcjell me atë protestën e madhe masive me pjesëmarrje të rreth 500.000 shqiptarëve në shesh. Partia Demokratike, gjithë opozita bashkuar, ka vazhduar betejën e saj në sheshin e liris, në çadrën e liris, në cilën i bashkohen në 24 orë të këtyre një muaj vazhdim qëndrese të hekurt nga ana e gjithë protestuesve. Dhe kauza është e njëjta, ajo e fillimit për të garantuar zgjedhjet lira të ndershme në Shqipëri, pasit të kemi një qeveri teknike. Kërkesa është e njëjta, kauza është e njëjta dhe përderisa qëllimi i opozitës nuk është arritur, protesta vazhdon dhe do jetë me të njëjtin ritëm, me të njëjtin intensitet, me të njëjtin përkushtim, duke mos tentuar ose duke mos u kthyer asnjëherë mbrapa deri në realizimin e qëllimit tonë. Do të vazhdojnë në këtë formë me bashkëbisedime më tej në çadër. Do të vazhdoj, ndoshta vendimarja është e mëtejshme, por deri tani është mëse një nga protestat më civile, më demokratike, që janë realizuar ndonjëherë në 26 vite në Shqipëri, dhe aty edhe termi që ne po përdorim dhe të gjithë pjesëmarrësit të përdorin sheshi liris, është tamam një shesh ku po i bashkohen çdo ditë njerëz, jo vetëm pjesë nga shtresat, nga ata të pambështeturit, ata të lënë pasdore, ata më të pamundurit, ata të harruarit nga qeveria Edi Ramës në këto 4 vjet, por janë bashkuar bashkë me ne në ato kuvënde, le të themi, të përditshme, edhe intelektual, edhe njerëz me nga profesionet lira. Madje ka pas, ju e keni përcjell edhe pjesëmarrje të përfaqësuesve nga e majta. Pra, aty është një hapësirë e tamam një hapësirë lirie, ku diskutohet dhe rrifen mendime për shqetësimin e përbashkët që është liria dhe demokracia të vendosura në rrezik tashmë në Shqipëri. Megjithatë, ndryshe nga ditët e para, kur protesta ishte pak më e qetë, duket sikur kohët e fundit protesta ka marrë tone më të ashpra, madje tone edhe me akuza, edhe me kërcënime nga lideri i opozitës Lulzim Basha. Çka do të thotë se protesta e opozitës do të vijë të përshkallëzohet, ka pasur thirrje edhe për dhun nga kryetari i Partisë Demokratike, edhe për destabilizim. Unë nuk mendoj që thirrjet ose deklaratat e Zotit Basha janë thirrje për dhun, ose mund konsiderohen diçka si thirrje luftarake, le të themi, por gjykoj që janë përgjigja e merituar e provokimeve të rënda që po i bën Edi Rama shqiptarëve në përgjithësi dhe sidomos një shtresë shumë fisnike siç janë të persekutuarit dhe të burgosurit politik. Rasti i zëvendësimeve të fundit të ministrave, të cilët ne konsiderojmë si asgjë krasuar me atë që ne kërkojmë posaçërisht largimin e Edi Ramës nga qeveria. Nuk opozita nuk ka kërkuar lëvizje shahu, le të themi, në fushën e majorancës, por ndryshimet e fundit kanë qenë realisht provokime të paskrupulta që Edi Rama ju bën posaçërisht shqiptarëve. Shiko, të mendosh që mbas 26 viteve, ne jemi një popull, Shqipëria është një vënd që ka kaluar, ka vuajtur diktaturën më të egër në Europën lindore. Në Balkan, ju të gjitha nuk besoj që asë një nga vëndet e tjera që kanë kaluar, ose post-komuniste, ka njohur një precedent të tilë që
figurat lidhura me diktaturën, ma dje të përfshira direkt në, edhe në dhunime të fjalës lirë apo të personave konkret, si që është rasti që po dëgjojmë me deklarata konkrete nga njerëz që e kanë vuajtur mbi kurriz rastin e Fatmir Xhafës, nuk mund të imaginonte askush që në Shqipërinë e këtyre 26 viteve do ndodhte kjo, pra një person i tillë të ishte deputet, të kishte një karrierë të tillë, le të themi, në demokraci deputet, kryetari i Komisionit të Ligjeve dhe së fundmi një pozicion shumë i rëndësishëm siç është ai i ministrit të Brendshëm. Pra, si mund të pretendohet që të kemi një shtet të së drejtës me përfaqësues të tillë të lidhur drejt për së drejti, jo vetëm trashëgimtarë të diktaturës, por që kanë, le të themi, kanë qenë kontribues ose janë të lidhur drejt për drejt me ato akte apo me masakrat e diktaturës. Në fakt, kam ndjekur edhe sot paradite në çadrën e protestës qëndrimin e liderit të opozitës Lulzim Basha dhe shprehur me tone ultimative dhe gati kërcënuese që Partia Demokratike, opozita, nuk do të lejoj që ministri i ri i Brendshëm, Fatmir Xhafaj, të kaloj pragun e ministris, ndryshe duhet kaloj mbi trupat e protestuesve. Si ta kuptojmë të deklaratë? Kjo unë po e përsëris, është një përgjigje merituar e provokimi që Edi Rama thirrja është posaçërisht për kryeministrin, për Edi Ramën, me veprimet e cilit destabiliteti vjen prej lëvizjeve të paskrupullta të vetë Edi Ramës. Është kryeministri ai që po provokon jo vetëm opozitën, po provokon të gjithë shqiptarët me të gjitha ato veprime apo mos veprime të qeverisë së tij të kësaj periudhe 4 vjeçare. Unë besoj që po shkojmë drejt një situate destabiliteti? Ne jemi me këto lloj provokime që pretendon opozita? Kauza e opozitës tashmë e përkrahur edhe nga ndërkombëtarët, e përkrahur nga gjithë shqiptarët, është ajo kauza e zgjedhjeve të lira. Nuk mund të pretendohet të shkohet në zgjedhje të lira me Edi Ramën kryeministër, me ministrat e tij lidhur drejt për drejtë ose indirekt me krimin, me korrupsionin, aq më tepër me lëvizje të tilla provokative të zëvendësimit të njërit nga eksponentët të drejt për drejtë lidhur me oborrin e tij, me figura që janë edhe më të rënda në konfështrimin social shoqëror me cilën me këtë kaos që është bashkuar janë bashkuar jo pak shqiptar. Prandaj unë e them është një provokim i hapur që po bën Edi Rama me këtë lloj zëvendësimesh dhe normale që opozita do jetë në reagim në mbrojtje të kauzës vet deri në finalizim të kësaj kauze. Qartë, po sot nuk janë thirrje për luftë, nuk janë thirrje për destabilizim, janë një përgjigje që duhet i shkojë në vesh kryeministrit. Të mos luaj jo vetëm opozitën, po të mos luaj me gjithë popullin shqiptar, ashtu siç ka bërë në këto 4 vite. Është vërtet, po sot shqiptarëve nga majoranca, nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, i është kujtuar shqiptarëve viti 1997. Çka do të thotë një vit trazirash, një vit shumë i dhimbshëm për gjithë shqiptarët. Kto nuk kanë as. Kto janë akuza shumë të forta të bëra në drejtim Partisë Demokratike. Nuk kanë as pak lidhje vitet. Historia e Shqipërisë është e ndarë në epoka më të mëdha zhvillimi. Unë them që shqiptarët e kanë memorien e freskët me atë çka ka ndodhur deri në vitin 1991. Pra, ajo që po përpiqet të revokohet, figura që po i serviren publikut në pozicione kaq kyçe, nuk kanë lidhje as me 97-ën apo me vite të ndryshme të zhvillimit tranzicionit apo zhvillimit të vështirë të Shqipërisë në këto 26 vite. Bëhet fjalë për një shkëputje, nëse jemi të vendosur për ta shkëputur vendin nga një e kaluar shumë e errët siç ka qenë diktatura.
Pra, çdo kush, çdo simbol, çdo figur, çdo gjë që do tentohet i serviret shqiptarve dhe do ketë lidhje të drejt për drejta me atë periudhë, absolutisht është i papranueshëm nga opozita. Dhe ky është misioni jon tashmë edhe një herë historik. Unë besoj që historia na ka vënë edhe një herë në provë Partinë Demokratike si partia e lirisë, ashtu siç u vënë provë të gjithë në vitet 90, atëherë kur u themelua Partia Demokratike. Është në rrezik liria, është në rrezik demokracia. Nuk mund të qarkullojnë edhe njëherë në poste kaq të larta vendimarrëse. Nga njëra anë kemi raste flagrante kryetar bashkish, kemi raste flagrante personash të zgjedhur në ekzekutiv, në institucione shumë të rëndësishme, të lidhura direkt apo indirekt me krimin, deputet të inkriminuar, një parlament nga i cili unë personalisht jam shumë e lumtur që kemi krijuar shkputje në këtë periudhë dhe jemi bashkuar aty parlamentit të shqiptarëve në çadrën e lirisë dhe po luftojmë që t'i sigurojmë këtij vendi mës pari mbas zgjedhjeve të lira një parlament të pa inkriminuar, përfaqësues të dal nga populli, të cilët do kenë fatet e vendit në dorë. Po ka shumë nga ata që e shohin këtë që ju po bëni si një luftë për të ardhur në pushtet. Absolutisht jo. Në të gjitha daljet e Zotit Basha, në të gjitha prononcimet e kolegëve të mi apo përfaqësuesve, kushdo që është referues apo diskutant në çadër e ka cilësuar dhe ja u kemi bërë ditur shqiptarve që nuk është betejë jon për të marrë pushtetin, nuk është betejë jon për të bërë Lulzim Bashën kryeministër. Ne po tentojmë ose duam që të garantojmë zgjedhjet e lira nëpërmjet të cilave shqiptarët jenë ata që vendosin mbasit kem peshuar alternativa, mbasit kem peshuar programe. Duam që të garojmë dhe të jemi të barabart me çdo forcë politike, qoftë të majt ose edhe brenda forcës tonë, brenda spektrit, me programe konkrete dhe shqiptarët të zgjedhin alternativën më të mirë të pa shitblerje vote, pa presion. Kemi shqiptarët, unë besoj që kanë reflektuar dhe e kanë menduar mirë që edhe ajo pjesë që kanë votuar tashmë, po shumë të majtë po thonë që kemi bërë gabim, janë bërë pishman që kanë hedhur votën majtas, sepse jo vetëm që u mashtruan me programin e rilindjes, jo vetëm që u lanë në balt gjatë gjithë këtyre 4 viteve, por rastet flagrante të shitblerjes votës, të presionit me vënde pune, të hashashizimit gjithë Shqipëris, këto tashmë ne duhet të themi ndalë dhe opozita është e vendosur të mos ketë këthim brapa. Protesta jonë mbaron në momentin që kryo qeveria teknike dhe e cila do jetë një qeveri, të jetë një qeveri me bazë të gjërë, me mbështetje të gjërë dhe të garantoj zgjedhjet e lira. Na ndajnë shumë pak nga zgjedhjet e 18 qershorit, a nuk mendoni se do të kryoj precedentin kjo kërkesë e opozitës së sotme që çdo opozit pastaj më tej të kërkoj largimin e qeverisë dhe qeveri teknike për zgjedhje për të ardhur në pushtet? Unë besoj të gjitha partit, të gjithë populli shqiptar është ndërgjegjësuar që është momenti të ndajmë një të shkuar shumë të hidhur të zgjedhjeve jo të lira, jo të ndershme, zgjedhjeve të kapura. Kjo i shkon, është historike dhe i shkon në të mirë të gjitha partive dhe askush s'ka pse ta përdori si precedent, përveç se në rastet kur ky fenomen nuk është zhdukur. Ndoni se kjo është rruga e duhur, rruga e bllokimit, padyshim që kauza për zgjedhjet lira ka mbështetje të gjerë dhe e mbështesin jo vetëm shqiptarët, por edhe ndërkombëtarët. Po mendoni që kjo është rruga e duhur nëpërmjet bllokimit dhe nëpërmjet krijimit të qeverisë teknike, rruga e vetme si rrugë e kanë konsideruar edhe si ultimatum nga partia opozitare? Absolutisht nuk është ultimatum, vetëm nëse i kthehemi mbrapa historikut të përpjekjeve të mëdha të Partisë Demokratike, të kryetarit Basha, të gjithë grupit parlamentar, ne kemi bërë luftën tonë në gjitha aty ku kemi qenë prezent, në komisione parlamentare, në parlament, opozita ka qenë e vendosur me ekspertizën e saj dhe është mban flamurin, le të themi, e inisimit reformës në drejtësi, të ligjit për dekriminalizimin.
kemi që në vitin e kaluar që kemi dorëzuar platformën juridike, le themi, apo shinat në cila duhet të shkohej që të garantoheshin këto zgjedhjet lira dhe të ndershme, pra pjesën shtyllën juridike. Ka pas një shurdhëri nga ana e majorancës, nga ana e kryeministrit, për të mos i vënë veshin opozitës, dhe le themi që në mbyllje të çdo lloj shtegu tjetër, kjo është vetëm një mënyrë prapë them demokratike, çdo opozitë në gjithë vendet europiane demokratike kështu do vepronte për të garantuar atë që është më e shenjtë për një vend demokratik, zgjedhjet lira dhe të ndershme. Pra nuk është as pak presion, nuk është është mbyllja e çdo lloj alternative tjetër deri tani, që nga maji i vitit kaluar nuk është marrë në konsiderat asnjë kërkesë jona, qoftë votimi elektronik, numërimi elektronik, kontrolli financave, apo mos pjesëmarrja, ndalimi i marrjes pjesë administratës civile të ministrive apo të institucioneve tjera në fushat, ka disa element të cilat ne i kemi kërkuar dhe nuk janë marrë parasysh. Ngelet vetëm kjo alternativ, kjo majorancë nuk e ka vullnetin për të lejuar zgjedhjet lira ndryshme, sepse po synon t'i kapi edhe njërë zgjedhjet, po synon një mandat, po i kërkon një mandat të ri shqiptarve në përmjet zgjedhjeve të kapura. Jo duke ofruar alternativa, sepse nuk ka më alternativ për të ofruar ato që ka aji mashtrojnë 2013, nuk mund e ta përsërisim, ose do projekte të tjera, ose do propagandë bëhet, tashmë nuk mbulohet më dielli me shosh. Vetëm sot, ka patur një qëndrim te për kritik nga eurodeputeti Slovak Eduard Kukan, sot e ka akuzuar Partinë Demokratike për blokim të reformës në drejtësi dhe pa dyshim që reforma në drejtësi dhe zbatimi saj konsiderohet si kyçe për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, çka do të thotë se drejt për drejt akuzohet Partia Demokratike se po vonon integrimin e Shqipërisë. Është një akuzë që vjen nga një eurodeputet, pjesë e partive ku bën pjesë edhe Partia Demokratike. Pjesë e partive popullore europiane. Unë personalisht mendoj që kauza me cilën po përpiqet dhe po lufton dhe është e vendosur Partia Demokratike për t'i garantuar vendit zgjedhjet lira dhe të ndershme, është e lidhur ngushtësisht edhe me reformën në drejtësi. Është e lidhur ngushtësisht në faktin që nuk mund të pretendohet të kemi një drejtësi të pakapur apo një drejtësi të lirë, nëse institucionet të cilat merren me këtë reformë, me zbatimin e reformës në drejtësi, janë të palirë, jo të lira, janë të kapura. Dhe Partia Demokratike këto po përpiqet dhe njerëzit, unë besoj që e kanë kuptuar, që nuk ka drejtësi të pakapur, nuk ka drejtësi në këtë vend për sa kohë në krye të shtetit është Edi Rama, sepse është ai me qeverinë e tij, i cili në këto 4 vite në vend të zhvillimit ekonomik ka zhvilluar hashashizimin e Shqipërisë. Ju i keni përcjell të gjitha edhe deklaratat e Departamentit Shtetit, edhe Europolin. Shqipëria tashmë është vendi i listuar ndër kryesorët në prodhimin e hashashit në Europë dhe është vendi kryesor në le të themin në kalimin ulëse tranzitimin e heroinës apo të drograve të tjera. Ky vend nuk mund të aspiroj me këtë qeveri që ka çuar deri këtu të aspiroj të ketë një drejtësi të pakapur, sepse ne nuk kemi institucione të pakapura më. Kush do ta bëj drejtësinë? Kush do bëj vettingun? Nga një parlament i cili deri tani është ndër parlamentet më të inkriminuar. Pra, unë dua të shpjegoj parimisht të ra dakord me konsensus për ta vazhduar reformën në drejtësi, për të vazhduar me zbatimin, dhe sot vettingu që është procesi i parë është i bllokuar, dhe edhe ndërkombëtarët këtë kanë kërkuar. Partia Demokratike është shumë në të drejtën e saj kur kërkon zgjedhjet lira dhe të ndershme, por pse nuk e vazhdon punën e saj në komisione? Partia Demokratike është ajo që ka peshën kryesore të paktën deri në finalizimin në votimin e korrikut, me luftën e saj, me gjithë presionet të ndryshme, arriti që të paktën ndryshimet kushtetuese të ishin të tilla, që kjo reformë
të ishte e pa kapur nga kryeministri. Kryeministri sot edhe çdo kryeminister i qeverive të tjera. Mirë po Edi Rama nuk mbaroi me aq. Nëpërmjet ligjeve që kaluan pa prezencën, pa praninë, pa vullnetin, pa konsultimin e opozitës, po vazhdon ta kap drejtsinë. Edhe njëherë gjithë shqiptarët duhet ta kuptojnë, nuk është një term kaq klishe vetingu. Veting do të thotë ka disa institucione që kanë të drejtën e vendimarrjes të përzgjedhjes. Duam të shkojmë të gjykojmë, të kalojmë në si gjyqtarët, po kush janë ata njerëz që do ta bëjnë. Dhe gjitha këto institucione kalojnë vendimarrjen kryesore kanë në parlament apo jo? Si mund të pretendojmë që do kemi institucione të pavarura në një parlament i cili është noter i kthyer tashmë ka 4 vite që është noter i kësaj qeverisje, i Edi Ramës. Çdo ligj aty kalon ashtu siç e do mazhoranca. Çdo vendim që merret aty është marrë edhe me vota, edhe ligje me rëndësi etike janë marrë me vota minimale, 50-60 vota. Dhe ka deputet brënda kësaj mazhorance të inkriminuar, a ju besohet atyre vendimarja se do jenë ata që do vendosin kush janë institucione që do zbatojnë vetingun? Absolutisht. Prandaj, kauza e parë, e rëndësishme historik është të garantojmë zgjedhjet lira. Mbasit kemi bërë zgjedhjet lira, kush do leti fitoj zgjedhjet, por ato t'jen certifikuara si lira, atëhere do kemi dhe një parlament, do kemi përfajsus të popullit, jo si këta që në qarkun e lezhës nuk po gjen më mbaroi lista e mazhorancës sepse ishin të gjithë pa përjashtim të që i kapte ligji deri. Gjithatë kjo çështja e vetingut, por dhe çështja e reformës në drejtësi ka sjell disa përplasje mes Partisë Demokratike dhe ndërkombëtarëve. Megjithatë ditët e fundit kemi parë që zoti Basha ka zhvilluar disa takime me ambasadorët e Bashkimit Evropian. A prisni zgjidhje nga ndërkombëtarët? Unë vetë kam qënë pothuajse në gjitha ditët, edhe kur ka pas pranit ndërkombëtarëve aty, njerëz që e mbështesin, ka qënë ministri, zoti Basha ka kontaktuar me ministrin e jashtëm italian, shumë figura të rëndësishme, dhe unë besoj që ata të gjithë ndërkombëtarët, nuk është se presim ne, të gjithë ndërkombëtarët i bashkohen kauzës tonë, ata na mbështesin me shpresën që të fitohet Shqipëria, ta fitoj betejen me krimin, ta fitoj betejen me drogën, ta fitoj betejen me korrupsionin dhe betejen madhore për zgjedhjet lira.